Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Merita. Ju përshëndesim. Dhe unë gjithashtu ju përshëndes, televizionit 21. Faleminderit shumë, nuk e dija a patët mundësi që ta ndiqni bisedën që sapo e realizuam me një nën. Po, në të pjesën e fundit e pothuajse dëgjova. Mirë, atëherë këshillat e juaj janë shumë të mirë se ardhura, pra se si duhet të veprojmë, apo veprojmë drejt dhe si ta menaxhojmë në mënyrën më të mirë të mundshme karantinën me fëmijët parashkollorë. E thash edhe më parë, sepse kjo kategori e ka pak më të vështirë, duke ditë që nuk ka, janë ndërprer aktivitetet që i ka pas me shokët, shoqët, me mësueset e kopshteve dhe ndoshta kjo ndjehet më shumë te fëmijët. Po, Merita, pajtohem me këtë konstatimin tënë, për faktin se fillimisht 2-3 javët e para qenë mjaft atraktive për fëmijët, në kuptimin që nuk po shkojmë në kopësht, nuk po shkojmë parashkollor, po jemi së bashku me mamin dhe me babin, që po ndodhë çudia, që s'kemi ndërtur. Kërësia e vërtet e pa përjetuar po, më parë. Po, për një kohë të gjatë, që mendoj që tani jemi në periudën e do t'a quaj atë rrezikut, për faktin se dhe prindrit kanë filluar që të mërziken me të rutinën e tyre të përditshme, duke mos mundur që dalin ata vetë, dhe kjo në një farë mënyrë ka krijuar stres, një stres i cili pastaj sigurisht reflektohet edhe te vetë fëmijët. Dhe mos harrojmë që vazhdimisht ne po flasim për faktin që e mira kësaj është që prindrit po qëndrojnë me fëmijët e tyre, po bëjnë aktivitete, por ne nuk jemi shumë të sigurt që aktivitetet të cilët janë duke bërë janë aktivitetet e duhura për moshën e tyre, për nevojat e tyre apo janë aktivitetet të cilat janë vetëm për të kaluar kohën dhe pasaj vjen një moment si ky që thotë tash unë u shterova. Çfarë të bëj tutje? Po di çfarë me bëmo. I harxova të gjitha mundësitë mia për me lujt, edhe kjo është e ngërthyer, mendoj unë, me faktin që shumë nga prindrit kanë harruar që të luajnë me fëmijët e tyre, që tani po provojnë që të luajnë për veten e tyre, me mbushkohen me fëmijën, e jo në fakt të luajnë me fëmijën si mënyrë stimulimit fëmijës që fëmijat përfitojnë nga këto aktivitete. Prandaj kam telefonata të shumta nga prindrit të cilët po thonë që nuk po din çka me bë më. Kështu që do përpiqem që t'jap disa rregulla të thjeshta në mënyrë që prindrit i përdorën. E para punës është që duke qenë se tash jemi në periudhën e rrezikut, prindrit të mos e humbasin durimin e tyre. Ju lutem të qëndrojnë në shtëpi, sepse kanë filluar që dalin dhe fëmijët e shikojnë që ata po dalin e ndërkohë atyre nuk ju lejohet për me dalë. Prandaj kërkoj që prindit të ruajnë qetësinë edhe mundësisht të jenë sa më pozitiv në këtë periudhë të karantinës, sepse kemi edhe një fakt tjetër që kanë filluar të shfaqen konflikte, të shfaqen probleme brenda familjes për shkak sepse të gjithë anëtarët janë duke qëndruar bashkë, kështu që mundësia për të patur konfrontim është më e madhe. Për këtë arsye kërkohet që prindrit në këtë situatë jenë sa më të qetë. Një problem tjetër që ka dalë është marrëdhënia midis motrave dhe vëllezërve. Do thotë ka shumë prindër që më telefonojnë që është e pamundur që të mos të adin të arrin të menaxhojnë situatën ku fëmijët duke qenë bashkë ata kanë filluar që edhe të përlahen edhe të ngucen shumë me njëri tjetrin. Kështu që prindërve ju kërkoj që me shumë durim të flasin me fëmijët, sigurisht që ata mund të kenë momentet konfrontimit, kjo është normale për midis motrave dhe vëllezërve, nuk duhet që ta acarojnë situatën duke ardhur me komentet e tyre, por të mundohen që atë situatë ta kthejnë pozitive. Por jo çdoherë ja dalin, këtu është çështja, është e vështirë t'ja dalësh ndonjëherë sepse të gjithë janë prindër, por nuk janë edukator, nuk janë psikiatrë që din mënyrat e duhura. Cilat janë ato? Pajtohem, po në raport me fëmijët nuk ka nevojë që të jesh as psikolog dhe as psikiatër. Në raport me fëmijën duhet të jesh një prind i mirë. Një prind i mirë është ai i cili dëgjon, i cili i menaxhon konfliktet e fëmijëve. Do thotë nëse neve kemi një konflikt, hajde le ta diskutojmë. Nuk është e thënë që duhet me rre njënin apo tjetrin apo me nda ato. Ne në një farë mënyre i mësojmë fëmijët tanë që edhe konfliktet janë të zgjidhshme. Dhe duhet të gjithë. Kuma mirë se sa në shtëpi, ata mund ta bëjnë këtë gjë.
Kështu që nuk ka nevojë që të lexosh libra për ta bërë këtë, sepse janë prindrit të cilët e njohin shumë më mirë fëmijën e tyre. Edhe e dyta, që të kemi kujdes për faktin se prindrit ndonjëherë marrin anën e ndonjërit nga fëmijët, sidomos nëse njëri nga fëmijët është pakës lozonjar, është pakës siç e quajnë populli i mbrapsht, atëherë gjithmonë i vihet faji, prandaj unë e kisha lutur që të kemi kujdes që mos të vihet faji, por të shfrytëzohet ajo, ai moment për t'i ndihmuar fëmijët që edhe në të ardhmen, nëse e kanë një konflikt të tillë, ata mund ta zgjidhin edhe me të tjerët. Kjo është shumë e rëndësishme ta kuptojnë prindrit, sepse ne gjithmonë për lamjen me disë fëmijëve e marim si një sjellje agresive, si një konflikt që s'po e do njërin tjetrin. Kjo nuk është e vërtetë. Motra dhe vëllezër përlahen për shkak të fuqisë, dhe është pjesë normale e zhvillimit të tyre, secili don me tregu fuqinë. Kështu që nëse jemi në familje tani dhe jemi të gjithë bashkë, nuk ka nevojë që të bëjmë konkurrencë fuqish, duke hyrë pasaj nëna, babai, njëri bërtet tjetri mundohet hajtë se s'ka lidhje, pra të jenë konsistent, të përpiqen të flasin me fëmijët. Ky është momenti i artë mendoj për prindrit shqiptar kudo që janë, që të ulen dhe t'i dëgjojnë fëmijët e tyre. Për këtë arsye do doja që prindrit mund të përdorin edhe teknikën për shembull të daljes jashtë. Nuk do të thotë që fëmijët nuk mund dalin, sepse është e nevojshme që fëmijët të marrin ajër të pastër. Ata vetëm duhet të jenë kujdesshëm që të mos i nxjerrin në mjedise ku ka njerëz, kjo që disa aktivitete mund t'i zhvillojnë në mjedisin e jashtë. Një gjë tjetër është, ka shumë rëndësi që prindrit të kuptojnë një gjë. Ajo që po vërej unë vazhdimisht është që ka një lloj veprimtarie në për shtëpi, haj të bëjmë atë çka po na del përpara. Dhe kjo e sill monotoninë. Prandaj do të dëshiroja që prindrit të planifikojnë. Bashkë me fëmijët ulen edhe nëse bëjnë një planifikim 2-3 ditor se çka ka mendoll, çka ka me çfarë aktivitete kanë më bë, do gatuajmë bashkë, do shtrëp tavolinën bashkë, do bëjmë të lojë, do dalim pak. Në kjo do ta uli disi tensionin brenda familjes, por edhe ju i sugjeroj të gjithë prindërve, duke qenë se tani teknologjinë e kemi të gjithë në dorë, të bëjnë edhe një kohë ku fëmia bën kontaktin me shokët dhe shoqet e veta. Këtë e bën online, duke diskutu, duke të regu njëri tjetrin, pra e shfrytëzojnë një kohë gjysmore deri një orë duke u marrë me njëri tjetrin. Pra ka shumë mënyra me të cilën prindrit munden me qenë të dobishëm në këtë kohë, por do dëshiroja shumë që prindrit të jenë të kujdesshëm të mos e humbin durimin, sepse në momentin që ata e humbin durimin, atyre kjo do prishi shumë punë. Po, a është këtu gabimi më i madh i prindërve që po e bëjnë, sepse ankesat po i dëgjojmë në vazhdimsi. E thash edhe më parë se asnjëherë më shumë nuk ju kemi kushtuar fëmijëve, por asnjëherë s'ka pas pakënaqësi më të mëdha sa i përket anës së fëmijëve. Po i dim pra se karantina po e bën të veten, por nuk është e tëra duket kjo. Ka edhe gabime tjera që po bëhen nga vetë prindrit. Sigurisht Merita, shikoni, kemi një numër të madh prindëve të cilët edhe kohën kur e kanë kaluar me fëmijët e kanë kaluar nëpër kafe dhe nëpër lodra. Nën për këtë ne jemi të vetëdijshëm, nuk është që një pjesë e madhe e prindërve të cilët sot po qëndrojnë në shtëpi, ata ndihen të burgosur për veten e tyre personale, për faktin sepse janë mësuar me dal, janë mësuar me kalu orë të tëra nëpër mjedise publike. Kjo që edhe për ta është goxha stresuese kjo. Por mendoj që ka një mori të madhe të websajteve të cilat po vihen në dispozicion të prindërve, që ata të mësojnë se si të flasin me fëmijët, si të sillen me fëmijët, dhe për fatin e mirë, organizata jonë me UNICEF-in dhe Ministrinë Save the Children dhe Ministrinë Arsimit, janë duke pregatitur sistemin online edhe për moshën 0 deri në 6 vjet, i cili shumë shpejt do të vendoset në funksion të prindërve. Kjo që prindrit do kenë shumë mundësi që të marrin aty edhe ide për aktivitetet ndryshme të cilat mund t'i zhvillojnë me fëmijët. Unë nuk dua tani që... Besoj kjo shumë e rëndësishme, brenda sa kohësh pritët që... Besoj që në javën që vjen do të filloj, do të dali njoftimi i parë, besoj që brenda këtyre ditve do të filloj platforma online për fëmijët e moshës 0 deri në 6 vjet. Sepse janë pak më të lënë anash fëmijët e kësaj moshe, janë të vetmi që kanë bërë më keq. Eksakt, për këtë Ministria e Arsimit është duke bërë përpjekjet maksimale që të fillojë sa më shpejt, dhe do të jetë një platformë mjaft atraktive me shumë aktivitete dhe plus saj që do të ketë ekspertë të cilët do t'i përgjigjen
pyetjeve të cilët mund të kenë prindrit apo çdo kush në raport me fëmijën. Ne duam, vërtet duam që t'i ndihmojmë prindrit që këtë kohë të cilën ata e kalojnë me fëmijët mos jetë një kohë sasiore, por të jetë një kohë cilësore. Do thot, ne vazhdimisht e kemi përmendur që nuk ka rëndësi koha sa rrin me fëmijën, por ajo kohë të cilën ti rrin të jetë cilësore, të jetë simuluese për fëmijën, të jetë argëtuese për të dhe të ketë qëllime në veten e saj. Për këtë arsye ne do përpiqemi që nëpërmjet platformës së bashku me Ministrinë e Arsimit të ndihmojmë prindrit sa do pak në këtë periudhë. Po, edhe një çështje po më intereson. Është mirë që nga ana e prindit të stimulohet apo të udhëzohet mënyra e lojës, e informimit për gjërat ndryshme, apo duhet të ti shkojmë për shtati fëmijës? Këtë po e them, sepse shumë shpesh ndodhë që fëmijët i duan disa lojra të cilat nuk janë të mira, janë të rrezikshme, mund të rrezikojnë shëndetin e tyre, mund të rrëzohen, kërcimet janë ato që i duan më tepër. Si të veprojmë në situata tila? Faleminderit për pyetjen, Merita. Sigurisht që ka një nocion në mënyrën se si ne duhet luajmë me fëmijën. Pra, së pari, loja duhet të jetë argëtuese për fëmijën. Ne e dim që fëmijët e kanë të lindur nevojën e tyre për me lujt. Që ajo që shikoj unë zakonisht kur observoj lojën me disë prindërve dhe fëmijëve, është në fakt shikoj prindër që luajnë me veten e tyre dhe jo me fëmijën. Prandaj, është shumë e rëndësishme që ne të udhëhiqemi nga nevojat e fëmijës për të luajtur, ndërsa ne si të rritur të jemi aty për të lehtësuar në proceset të nevojshme të lojës. Që t'ju jap një shembull fare të thjeshtë. E zëm se fëmija është duke hipur mbi karrike, si thua ti, dhe rrëzohet edhe lëndohet. Në këtë moment, reagimi i përgjithshëm i prindërve është atash. Atash mos hip se kishe mundu. Dhe normalisht kjo pasaj vetëm çfarë e acaron situatën. Ndërkohë që çfarë do të ndodhte nëse unë ose prindi do t'ulej tek fëmija dhe u lëndove, çka duhet bëjmë tash? Do thotë, e shfrytëzojmë atë mundësi për me ndihmu fëmijën me mësu diçka prej asaj se çka i ndodhi, se ai e mësoj, kjo quhet konsekuencë natyrale, është duke i dhimbë, ai e mësoj që nuk duhet më gjujtë dhe nuk ka nevojë tash prindri me ja mbivendos, mbidhimjen e tij edhe ndjenjen e fajit, ose dëgjova, e nervozova mamin, e nervozova babin, tash i këta do fillojnë me mbërtit. Shikoni, është një gjë fare e thjeshtë, por që në vetvete pasaj bëhet ortek dëbore, sepse fillon nervozohet fëmia, nervozohen prindrit dhe situata del jashtë kontrollit. Dhe në një mënyrë e nxisim që të veprojë sërish. Eksakt, sepse fëmia nuk është duke mësuar për veprimin të cilin ka bërë. Në fakt është duke u ndier në faj që ka bërë nervoz mamin apo babin. Dhe shumë herë ai do filloj ashtë, jo, su vrava, hejt, hiq nuk u vrava. Edhe besoj që shumë prindër e kanë parë të reagim të fëmijës. Prandaj, po kërkoj që prindit të kenë, ta shfrytëzojnë të mundësi që t'jenë me fëmijën, edhe kur janë duke luajtur. E zëm, t'jap një shembull fare të thjeshtë. Janë duke luajtur me kafshët. Njëra nga kafshët i gjuhet kafshës tjetër. Kemi një moment agresiviteti dhe prindrit mundën mundi, au, ky fëmija jem qisa është agresiv. Jo, nuk ka nevojë të reagohet kështu. Agresiviteti është pjesë e jetës sonë përditshme. Ne mbijetojmë me këtë. Kjo që mund t'i afrohesh fëmijës me thënë, wow, ky Luani po duket nervoz. Çka e ka ndodhur? Tregon pak. Do të thënë e shfrytëzojnë lojën për me e hap fëmijën, hap dialogun, hap diskutimin me fëmijën. Dhe mos harroni, edhe fëmijët, edhe prindrit, kur janë në lojë, ata ma letë flasin me njëri tjetërin se sa kur janë jashtë lojës. Se sa duke dhe në këshilla, po jo praktike. Eksakt, sepse më shumë moralizojnë, më shumë janë mësusa, më shumë janë, nuk e dionë, eksperta, botror për rritjen e fëmijës të tyre. Ndërkoj që fëmijët ka nevoj për një prind i cili është aty për ta, jo për veten e tyre. Jo, i shikon dy prindër duke lujt, gjuma mu. Do të thotë, kjo i bie që ti po do me lujt me vetën tënde, jo me fëmijën. Prit ta gjuaj topin fëmija. Nëse, do të thotë, mos u bën imponus, sepse në atë moment fëmija nervozohet, fëmija e humbet kënaqësin e lojës, dhe pas e lë lojën fare. E ndërko, pas e kjo prap kthehet në ortek bore për se cilin antarë. Kjo që vetëm duhet të jenë të kujdesshëm, të hapur, të jenë të qetë, mundësisht të jenë pozitiv. Për shembull, nëse një fëmijë është shumë hiperaktiv, shumë energjik, nuk ka nevojë me thonë ti trend je,
po mund t'ishme thonë, wow, çfarë energjie ke, je goxha i fort, hajde po bëjmë diçka bashk. Shtu të shpenzot energjia e tepërt, po. Ka shumë çka të flitet rreth kësaj teme, ne duhet që ta përfundojmë këtu, ka që kishim kohën. Faleminderit shumë për këto këshilla, mjaft të vlefshme besoj për gjithë prindrit që na kanë ndjek. Mirupafshim. Mirupafshim Merita, kalofshi mirë. Faleminderit.